Tani. Juel, je shumë e fortë. Të ka rënë W-ja, o. E di, ma kanë marrë. Lutem. Je shumë e fortë. Je më e fortë se sa duhet. Kujdes, po. S'ka nevojë se unë jam mësu me Mirin që... Ke hy me mesazh. Kur hy me mesazh, e di ku je apo jo? Je kampion. Po ta kam thënë me një pra. mesazh. Ke hy me mesazh, je kampion. Unë jam në autobus me mesazh. Kur hy me mesazh, je kampion. Unë do hyja me këngën Ishe ti. Je kampion. Ka 23 vjet, 4. Do hyja me këngën Ishe ti. Ka, e, po, kemi hy te viti 24. Do hyja me këngën Ishe ti. Po hyj. Ishe ti që më dhurove dashuri. Jo, unë jo. O Miri, si kam Jo, dhe jo. këngën e ke bërë, o Jo, ti. Miri, edhe këngën e keni bërë kur kam lindur. Kaq i lidhur je me mua? Po patjetër më. Kaq Po patjetër. kaq shumë më don. Destiny. Sa që dhe hiçi Destiny. tua, Shikzal. hiçi tua. Shikzal. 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 Das Shikzal. Shikzal, shikzal. A kanë marru me këtë gjon këta ja? Ha, hidhe aty, po ha. Ja, ja, se e pina njoni Ti se s'e kam Zeusi mirë. i gjithsesi, kështu që ty të lejohet. Po Stenaldo ç'a thot për këtë muhabet? Me xhupën e kuq? Stenaldo ka bërë vetëm një observim për të momentin. Po, po. Si rezulton, si është rezultati nga observimi juaj? Me dy vesh ka dëgjuar tre biseda njëkohësisht. Ti nuk je multitasking, ti je quattro tasking. Pa diskutim. Edhe ke dhe mrapa.